vetëm i trenesht i kom zhjutë në klasë, të vetëm i trenesht i në turtë në klasë. Po pa libra, vëllaj, sti që shmi qutë mi në shkollë, kanë me më dhimë në bodhë, veç nuk e di, shumë shtrejt librat po kushtojnë. Jep një mëre libra që ka një të bo, më smileni 30.000 pa shkollë. E ndërune, jeni prind e ndo një fëmis? Po, unë i kom tre bineqë. Punën e librave, i kene shkolla? Po, i kom fëmin, tash ndalin klasë 6, e me të vërtet shumë pak është që pëjdojnë ka 30 euro për fëmi. Deri klasë 5, 80, mas klasës 5, 30, unë e 100 euro marë social. Edhe ku jënë fletoret, ku jënë gjana tjera, a për libra nuk ka mundësi me javë bli, po mjën kështë s'ka mundësi. Edhe s'ka më apliku se zdi. Ju nuk dini të aplikone në ikon? Jo, vëllaj, motra jeme nuk di edhe nuk kam telefon edhe zdi asë shme apliku asë. Më zve që shka me që thmin në shkollë edhe shka me që ishtë thmin të shkollë, pa libra nuk i qaj. E që shme abo nuk e di, 100 euro marë social. A me avle librat, ato fletoret, a qantat, vëllaj, s'kam. Sa është të vështirë për juve si prindë që të filloj një shtator dhe ju të mos keni mundësin të dërgani në shkollë? Po që është vështirë, është vështirë ballë. Se nuk i kam veç librat ose fletoret edhe ku jenë ushqimi, ku jenë gjana tjera, unë jam nëmë vetë ushqyse me trebin e qetima, kam i marë, ku shumë dimon, nuk e di. A pretë që me dojnë ndim dikosh ty edhe me ndihmu ty edhe fëmijëve? Po, thonë me na i dhonë ka 30 euro, una asë kom apliku, asë di me apliku, asë kom kur farë telefonit mirë, që me thonë e kom një me vitra thmive që kom bli para një 3-4 vjetë, ma shumë po më shukët se që më banë, nuk di unë e shdi vëllajnë. A keni provu me bo ankesë në Ministrinë Arsimit edhe pse jo me të regu që nuk dini me apliku ose me ju ndihmu të pak të ndihmu? Jo, s'kom bo vëllaj, se nuk kom bo. Apo ju thojnë mi diçka për shambu, kemi dëshirë me shumë shko? Po që s'kan qef, se trenesht e mi i kom krejt peshe, janë ma të edukumët, janë ma disciplinumë në shkollë, si mësusja anglishtë, si mësusja e vete, dë vetë mi trenesht i kom zhjutë në klasë, dë vetë mi trenesht i në turtë në klasë, po pa libra vëllaj, sti që shmi qutë mi në shkollë, kanë me më dhimë në bodhë, veç nuk e di, shumë shtrejt librat po kushtojnë, zdi so kushtojnë, si shkom vetë halosën e për libraria, po thujnë skena, e kështu me ablje shkom. Dohet mi dhonë, vëllaj, dohet mi dhonë, gjithë i kanë dhonë, zdi pse e nalën mës mi dhonë. A këni ndo një kërkesë? Jo, kërkesë, kisha thonë, jep një mëre libra që ka jeni të bo, mës mi lëni 30.000 pa shkollë.